ti politik. Pa u larguar Edi Rama, sigurisht nuk mund të ketë paqe, nuk mund të ketë qetësi, ndërkohë që ne jemi të bindur që do vazhdojmë bashkëpunimin me qytetarët dhe betejën me krimin dhe këtë majorancë fitohet vetëm në aleancë me qytetarët, duke rritur besimin dhe shpresën e tyre që po PD-ja është këtu, është me njerëzit dhe punon për ta dhe punon për të ardhmen e familjeve të tyre dhe fëmijëve të tyre. Një pyetje të fundit, drejtuesi politik i Shkodrës, Benet Beci, kundërshtari juaj, një ditë më parë ka qenë në strukturën e posaçme. Jeni gati ju si deputeti deleguar i partisë, keni denoncime të aferave, ndoshta spaku nuk japni dorë të mirë. Denoncimet për Benet Becin i gjeni lum në të gjitha mediat, janë vërtetat pa kundërshtueshme, janë afera korruptive që ka nisur që kur ai ka pas pozicionet të tjera për te kryetarit bashkisë dhe sigurisht nuk kishte si të ndodhte ndryshe, kam vazhduar si afera dhe në momentin që ai ka marrë drejtimin e bashkisë, sepse është i detyruar të kthej borxhet, nuk ishte një fitore që meritoi, ishte një fitore që ja dhanë të tjerë, ja dha dhe krimi, ja dha dhe politika në bashkëpunim me krimin, dhe në këtë situatë normal që Benet Beci do eci në shkelje të çdo ligji thjesht për të plotësuar orekset atyre që bën kryetar bashkia dhe nuk është befasi që është në spak. Duhet ishte më shpejt, por besoj, shpresoj në fakt mos jetë një parat, por të jetë një proces i vërtet ku drejtësia të bëj punën e saj dhe Benet Becit përgjigjet për gjitha ato afera që edhe unë i kam lexuar dhe ju i dini shumë mirë, Shkodra e di akoma më mirë që ka ndodhur këtu. Faleminderit. Si do vijoj kjo protestë ditën e sotme? Marshim. Protesta është marshim dhe për të rritur sensibilizimin e qytetarëve të Shkodrës. Thirrja është për ta, ne jemi me ta dhe do vazhdojmë me ta. Duhet ishin më shumë numër në fakt. Qytetarët janë këto, unë si kam numëruar nëse i keni numëruar ju, se mua po të thej kokën duket shumë, megjithëse jemi në njëjtën gjatësi gjykimi.